Ti e gjenë vëzër, wallahi, njeri cili ka miliona, ka pasuri sa doje, dhe prej femrave dhe grave sa doje, dhe prej palateve, detrave sa të doje, s'mund me shiju një knatësi shka e shijon një njeri cili jeton për hir të Zotit Gjelle Gjelalu dhe për hir të asaj shka e kënaq Allahu subhanahu wa taala. S'krahason lezetet. Wallahi s'krahason lezetet. Sikur që shumë prej atyre të s'kan qenë musliman e pastaj janë bo musliman. Çfarë ndjenje ka pas? Sikur që janë shpreh shumë bitëre. Kretë knatësit e bodhës që i kam nije, nuk vinë me knatësire në që falna. Këtë knatësire bodhës që janë një, nuk vinë me knatësin që kur unë agjeroj. Këtë knatësit e bodhës venët i kam shëtit kretë. Thot nuk ka knatësi si kur hinë qabet Allahu Gjelle Gjelalu. Allah në mundësof ja Rabbel Alamin. Për këtë arsye, në Islam, ndashni për Allahu Gjelle Gjelalu, në Kur'an, në hadith, ka për knatësive të cilat, thot Ibn Qayyim el-Jawziyja, janë më të mëdha se lezeti atyre që janë gjithë lezete.